Për vitet të tëra, sa të bukur e ka pas Bokeri në një rast në Kosovë, mbetet në Baltë, dinate, edhe shkon një plak me traktor, tu kalu, i thoi në Aja, pa në animon me në nëzirë prej loqit, dhe kure shethet, hej, a është Bokeri që ai po, nalbe ta përqafoj, e përqafon edhe i thet, dhe gjo që po të thamë, ti në ke nëzirë kejt kumbri shqiptar prej loqit, edhe në ty ka me të nëzirë sot. E bukur kjo. E thosh. Ishte i mahnitur me punën me këtë libër dhe ju kanë ndihmu Vokeri dhe të tjerët që se synimi juaj ta qani atje ku do të duket, të lexohet, të shihet. Shumë në kanë ndihmu dhe ambasadori thjesht me plot kuptimin e fjalës mund të them legjendar amerikan William Vokeri që realisht edhe kur ti përmendet emri duhet të mulkun nga vendi sepse është tashmë hero i gjallë, është vetë përmendore e Kosovës, për ne shqiptarët. Burë i madhë për ne shqiptarët, edhe vlerësimi ti për librin e fëmijëve të vrarë që kemi bërë unë edhe Hanum Shahi Lazi, aja është edhe më meritore, Hanum Shahi jam mësuesja jonë e nderuar që ka punu edhe shumë më shumë se unë për fëmijët e vrarë, por unë kam vazhduar në për terene, shpi për shpi, lagje për lagje, fshat për fshat, qytet për qytet. Fiks doja ty pyesja, bas shpi për shpi, der në der. Jo, kam kërku fotoportretet e fëmijëve të vrarë dhe ky libër, megjithatë është i durueshëm me u shfletue fillim e bërim sepse nuk shihen fëmijët e vrarë. Veç shihen fëmijët kur kanë qenë shnosh, fëmijët kur kanë qenë të gjithë shnosh kur kanë qenë gjallë, domethënë fotoportretet e tyre shihen të shumica për tyre janë fotoportrete aty ku s'kan pas fotografi, sepse plot shtëpi, plot familje në vrajë, në djekë, shkrum, jenë bo, nuk ju ka metë asë një foto, e kemi qitë një trëndafil të kush në shenje simbolike edhe emrin, bi emrin, datën e lindjes dhe vrasë. Po du të themë, përveç ambasadorit legendar amerikan, i ndërruari na im në kanë dimu shumë edhe shqiptar amerikani, Agim Alishka e një shok dhe miki imi që edhe ma shumë se vla tash më ka bo, aqë shumë po më përkran këto 2-3 vitet e fundit për promovimin e këtyre veprave, sa që edhe financiarisht, edhe moralisht, edhe shpirtërisht, edhe profesionalisht, bile ja vlen me i përmend edhe sepse është ide e Agim Alishkajt, i cili ka bërë aqë shumë, është që 32 vite është aktiv në ligën shqiptar-amerikane me të madhen Gjozef Diogardi dhe bashortën e ti Sherli, nën shtë punojnë për qështjen shqiptarën për gjithësi. E atët Kosovës në veçanti. Dhe ideja Agim Alishka është që më tha profesor, po më dhimi është mëre burë që 25 vite po të bojnë, dikun rrëdhë ka 20 tona të këti libri trash, gati 5 kg i kesh përndatha, po të përqjele, po të shonë, për mes aktiviteteve, Facebookët, kur pa të përkra shteti, qka bu, kje punë të une, jam thjesht i gatshëm me të ndimu, edhe moralisht, edhe financiarisht, apo e bo një libër të vogël për burë dhe ju të thëse se marove me këtë librin e madhe dhe është ide e mirë, tha me fut në gjep, edhe kuda që të shkonë? Më lehti letëzushëm. Me fut në gjep. Nash në dek, nash në drek, nash në gzim, nash në dhënim, nash në dosëm, nash në kafe, nash në hotel, nash në restoran, e në zjerë, 70 faqe e hep mikut dhe armikut dhe me fotografi, e sheh që ka të ka bo Serbia, gati dy shekë me radhë. Është liber i parizistu, shumë bile këtu plus 18, shkruun sepse në moshën 18 vjeqare, nuk bon me u shpetu, sepse ka pamjet të të mërshme dhe të parizistu shme. Pastaj, me ideje ti, shkrepi aqë mirë, u prit aqë mirë në opinion këj liber anglisht-shqip, sepse gjdo liber të vogëli kemi bo në dy gjuhët, anglisht-shqip, sërbisht-shqip, gjermanisht-shqip, frëngjisht-shqip, italisht-shqip. Krejt këtyre që i flasin këto gjuhë, me shmenzime tonë, duke në ndihmuar në përgjithësi mërgata shqiptare, sepse shteti jonë, si kur të ishëm në të Kraljevë, sa në Beogradit, më zëma keqë, kur për në ndihmu, që njështë të pesgjë, jo, jo, kur heqë, asë një film dokumentar, asë një liber, asë një rukëtim timin që, veç rukëtime që i kam bo, që njështë të pesgjë vjetë, ndikun ma shumë se 250 flyturime janë, gati nuk ka lider në Kosovës, në Shqipëni, ma mërmejë që ka u thuma shumë se unë, se gati që do javë, jem në përbot, ndikun rrëth 400.000 euro, unë i kam hargjua, dhe më hanë paratë mija, vetëm e sensibilizu botën për krimit dhe barbaritë sërbe që i ka bo, mbi ne për gati dy sheku i më radhë. I kam bo dhe rrëth 100 filma dokumentarë, edhe mendimin e bashkëpuntorit tim të ngushtës atë shale që është një aset shtetëror, aset komtar me plët kuptim në fjales, dhe është i papunë, mërë në me mena, një djallë që e arkivan, e dokumentan me fakte, me gjerime, me milione, jo me mija,
rrimbjen, mizerin, barbarinë, një populli kaq të vjetër, sot është i papunë. Po. Akoma? Po, akoma është i papunë. Edhe këtë film dokumentar, të dashur vëllezër motra, që e kam bërë në vitin 2003, kur masakrojnë fëmijët quhet. E kam trajtu masakrën e Llashticës së Gjilanit, ku janë vrarë me gjakftosi dhe janë djegë 26 civil, gra, fëmijë, plesh, plaka. Në mesin e tyre 3 fëmijë. Edhe këtë në 2003 e kam bërë, e kam përkthy edhe anglisht, jo une, po përkthysit profesionista, edhe e kam shpërndon krejt botën, mërë me men, pa përgjësin historikit liderve tonë, ama, hiq, pas një përjashtim, pozitë e opozitë, 25 vjetë, as njëri për tyre nuk ka bërbol, qoftë edhe këtë CD, DVD që 20 grami ka krejt, që ja kom dhonë me 100 mija herë, mi u shpërndo miqve dhe armiqve tonë. Qoftë edhe këti krye kriminelit Serbisë, Aleksandar Vučić, qoftë ati krye madhe që të fotokopje e satrapit Balkan Milošević, Ivica Dačićit, ati vullainit e drejtë të birë, kur s'kanë pas forcë njërë? Të dytë pjesë të sistemi që Milošević. Profesori të rumë, ti e din që kemi marveshje, që gjithmonë kur ke diçka, kemi me thonë, edhe prej këtu barëm kemi me uankue, me... Se thojnë... Dhe është diçka harrovat, për të kërkoj shumë fali që harrovat, se ju mbet zborgjë atyre që më kanë ndihmu shumë, sidomos në qëto promovimit që i përmendin a imi, prej 23 prillit, deri më 30 prillit, 7 promovime në 7 shtetet Amerikës i kemi realizu unë edhe kjo burri madhë i Kosovës Dardona, Agim Aliçkaj, Houston, Dallas, New York, Washington, Detroit, Chicago. Edhe në Bibliotekën e Kongresit Amerikan, edhe në Ambasadën e Republikës Kosovës në Washington, meritojnë duartë rokitja. Profesorin dëruar, sot keni organizua dhe një diçka e cila mendoj që për vitet e arshme do tjetë një simbolik shumë e veçant. Nuk e dija që i ta mirë me fjallën simbolik, që për një qërëshor ne të përkujtojmë fmi tanë të masakruar edhe u qujtë marshi. Realisht që dështë qujtë marsh paqësor në kujtim dhe përkujtim të 1432 viktimat gjenocidit shtetëror të Serbisë, 1432 fëmijëve, dhe për cilët është para po, ka shumë vite me ungrit një obelisk për bol aeroportin ndërkomtare dhe mjeshare, sigurisht populli im rinë janë përgjithsi, janë të sensibilizuar me atë projekt dhe idenë tonë, kanë premtuar të gjitha qeverit e një pasnishme dhe është për qudi, asë njëra për tyre, ama një hapë, më tutje nuk e ka bërë që 24 vite, ne e kemi bërë projektin që konsideraishë shumë profesional, sepse profesor doktor Rezard Galica e ka bërë një dizajn që me të vërtet meritan respekt veçan, sepse e është edhe fitu si shumë qmime ndërkomtare, si një akademik i njohur, edhe jashtë kufive të trojeve të unë etnike, ka marë qmime një Japonie, në Kine, në shumë vendet shteteve të Evropës dhe të botës, dhe shpresoj me gjithate, ne nuk do të dorëzohemi, fjallën dorëzim nuk e kemi fut, dhe nuk do të fusim në një mënyrë në fjallorin tonë, sot e nesër aja punë duhet dhe bëhet sepse në mbulon marja, në mbulon torpi, 25 vjetë me shku, një shenjë të kujtesës historike, fëmijëve ta në nëngjëjt të cilt, janë vetë liria, ata janë dhimbja jonë me madhe, dhimbja e barë njërzimit, po e neve në veçën ti sepse ma shumë se 14%, 15% e kretë vrarëve civil luftën e fundit, të dashur vëllezër motra janë fëmijë, nuk i kanë ndodhur kërkuin historinë botërore, s'paku sa unë jam i informuar në luftat gjenocidale që dikujt i vritet një populli, më shumë se 15% e fëmijëve. Mërë me menë Ukrajina, i ka më tej përse 50 milion, 450 fëmijë u kanë vra mërënda një viti, shqiptartë as 2 milion, 1432. Dhe kur kush nuk i përmenë? Edhe pse unë në Parlamentin Evropian e Bruxelles këtë liber e kam fut në vitin 2018 duke ju falenderu deputetet Shqiptara Ahmet Gjanaj dhe patriotit Nezhmedin Demirit, cilët më kanë ndihmu pa rezervë që t'i fusim 751 libra branda në Parlamentin Evropian Bruxelles dhe t'u adhorojmë 751 deputetve këtë liber që pa modesti, thash edhe një herë quaj
Bibel dhe Kur'an për shqiptarët. Dhe derisa të mos e kenë çdo familje shqiptare këtë libër dhe këtë librin e vrasjes të fëmijëve, sinqerisht ju them, të dashur vëllezër motra, do t'ju hym në hak gjithësyre njerëzve tanë që kanë dhënë lumë gjaku për këtë liri që po egzojmë sot, që po egzojmë edhe në këto momente në spektaklin Odeon me të madhe Naim Abazi. Nga, profesor. Profesor Inderum, tu i falenderu për i zemrë të gjitha ta që ju kanë mbështet, tu ju premtu që qka të bëjmë, që tu qka të mujmë kemi me promovue, të falenderoj shumë për i zemrë që na jelë dhe sonte, edhe thojnë nga e thëna në të bërë është një oqeani tërë. Profesor